një letër për Ebu Derin. Një letër i mbërriti në dorë Ebu Deririt. Ai e hapi dhe e lexoi. Letra kishte ardhur nga larg. Ia kishte dërguar një njeri që e njihte Ebu Derinin nëpërmjet profetit, i cili kishte folur shumë mirë për Ebu Derinin si një njeri fort i ndritur dhe i ditur, si një njeri që jepte mësime me urtësinë e tij. Kështu dhe njeriu që kishte dërguar letrën i kërkonte një këshill Ebu Deririt. Në përgjigje të letrës së tij, Ebu Deriri i shkroi një fjali të shkurtër me atë njeri të cilin njerëzit e duan më shumë se të tjerët, mos mbaj armiqësi dhe mos i bëj asnjë të keqe. Mbylli letrën dhe e dërgoi andej nga kishte ardhur. Tjetri mori letrën që i kishte dërguar Ebu Dereri. E hapi dhe e lexoi, mirëpo nuk kuptoi asgjë. Tha me vete: "Po kjo çdo të thot? Ku e ka qëllimin?" Kjo është një diçka që dihet. Njerëzit jo vetëm që nuk mund t'i bëjnë keq atij që duan, por i japin dhe i falin çdo gjë që kanë atij e sakrifikohen për të. Nga ana tjetër, mendoj me vete që nuk duhej nënvlerësuar njeriu që kishte thënë këtë, e ai njeri ishte Ebu Dereri. Ebu Dereri ishte Lukmani i ümmetit, ishte shumë njeri i mençur e i ditur. Nuk i pas zgjidhje tjetër vetes, veç t'ja kërkonte shpjegimin vet Ebu Dererit sërish. I shkroi një letër tjetër Ebu Dererit, ku i kërkonte shpjegim. Ebu Dereri i shkroi si përgjigje: "Njeriu më i dashur për ty është vetja jote." Nuk nënkuptoi njeri tjetër. Ti e do veten më shumë se çe duan atë njerëzit e tjerë. Kur të thash me atë njeri, të cilin njerëzit e duan më shumë se të tjerët, mos mbaj armiqësi dhe mos i bëj asnjë të keqe, do të thotë që të mos sillesh keq me veten. Nuk e di që çfarë do gabimi a mëkati të bëj njeriu. Pasoja, Adami i bie drejt për drejt atij vetë të parit, dhe rrezikun e saj e vuan vet ai.